Ej, ka nisur Bardhazia sonte, jemi live në ABC në këtë të premte, në të premten e tradhtisë, po ne këtu nuk do tradhtojmë. Është e premte e Nuk do tradhtojmë sepse kemi mbritur tek ju, tek të gjithë ju që thoni, sidomos tek ju që thoni që po lëm gjithçka dhe po ju ndjekim ju. Një përshëndetje e veçantë për Bardhën dhe për të gjithë ata që na ndjekin sidomos në YouTube, në kanalin ton Bardhazi Official. Këtu ku shkruhet komplet kanali jon. Subscribe, abono, abono. Do të shkojmë tek ajo rubrika jonë, si quhet ajo rubrika jonë e parë? Rubrika jonë fantastike quhet Pse Ella? Pse? Pse pse? Biles është pse pse pse? Orion, kur mbaron mbledhja shpejt për ty? Kur mbaron shpejt? O, për mua e di të gjithë. Mbledhja mbaron shpejt kur nuk flet. Po s'fole mbaron mbledhja. O, dëgjo, për mua mbledhja mbaron shpejt edhe kur nuk shkon fare për shembull. Ti bishku. Se si e mos shkosh fare. Ti thë mos ta bësh fare. Mbaroi mbledhja për mua. Unë e kisha për të vajt mbledhje, po si duket edhe ky stili mirë është, po. Po mirë tani. Pse shqiptarët hedhin fishekzjarre në mes natës? Dhe sidomos kur vjet ajo ora 4:00. Po nuk duken mes ditës më. Të kishin hedhur ata në mes ditës, po s'duken fishekzjarret, se është ditë, e kupton, nuk duken. S'kan faj. I kanë bërë për natën. Jo, janë për natën. Çfarë bën shqiptari kur shikon një portofol në mes të rrugës? Ti ça bën njëherë? I kalon anash me shumë kujdes mos e shkel. Mos e shkel. I vjen rrotull një dy herë. I vjen rrotull një dy herë, më i kujt është ky portofol? Mendon. Mos më ka rënë gjë mua. Ndoshta, mund t'i ketë rënë po atij vetë që e shikon. Po, kujt dihet? Po të tërë i thon, shumë mirë bëre e gjete të lumtë. Pse shqiptari bezdiset kur e shikon shtrëmbër, sidomos ti? Se i kujtohen borxhet. I kujtohen që ka borxhe dhe aty është gjithë. Një situatë tjetër tani. Tani do të po. shkojmë në një situatë të stacioni i trenit. Më lëra tani se humba trenin. Po më sikur ça humbe, si mos ishte treni jot. Po të humbe, sikur ça humbe. Kota dhe ti tani. Nga treni shkojmë ke makina. Ore, Erion, tani, shumë vapë këtu. Ka kondicioner kjo makina? Se nuk e di, paskam si shumë vapë. Po, më, si s'ka, ka sistemin HGVF. Ça është ky sistemi? Më hape xhami fresko vetë. është sistem nga ata, sistemi më i shpejtë. Edhe më pak i kushtueshëm. Do të shkojmë nga makina në studion dentare. Alo, përshëndetje, zoti Kristo. Ju marr, po ju bie telefoni, zoti Kristo. O, më fal. Se nuk dëgjoj mirë na veshët, na sytë, po e po. Ju marr nga studio dentare. Ato lekët që paguat dje për dhëmbët ishin fallco. Po pse dhëmbët që më vutë juve, të vërtet ishin? Fallco ishin dhe ato. Ç'është ky muhabet? Dashke lekë. Mirë, kthehemi pak në originalitet tani. Erion, thonë që shiu të bën shumë, shumë romantik. Si ky shiu i gjithë ditës sot, ore ka rënë me gjyma gjithë ditën sot, vu e, vu e, vu e, vu. Unë s'e di, mua më bën qull, nuk më bën as romantik asgjë, nuk e di mos e kam gabim unë.